Një rekthem tani vëmendjen tonë tek fjala e Perëndisë. Edhe më lejoni të bëj disa pyetje si zakonisht. Si ose dhe nga se do të dalloj nëse ne duam një person me të vërtetë. Pra dhe njërë, mendoni për këtë moment, se nuk e di çfarë jeni duke menduar tani, por nëse mund të filloni të mendoni për një moment, si e dim ne që e duam një person? Nga se dallojmë këtë gjë? Çfarë fjalësh do të përdornim ne për ta përshkruar një marrëdhënie dashurie? Një marrëdhënie të vërtetë, kur flasim që gjithmonë. Besoj se nuk e di se çfarë ka ardhur në mendjet tuaja tani, po besoj se në një do të jeni një mendje me mua se fjalët kryesore që ne do të përshkruanim një marrëdhënie të vërtetë dashurie është adhurim, pasion, dëshirë e madhe për të qenë me personin, dashuri e zjarrt. Por, pyetja që ime me plotësimi është kjo, me çfarë fjalë do ta përshkruani ju marrëdhënien tuaj me Perëndin? Si është në fakt marrëdhënia jonë me Zotin? Çfarë dallon atë? E ftohtë, e largët, rastësore apo e ngrohtë, e afërt dhe konstante? A mund të themi që marrëdhënia jonë me Zotin karakterizohet nga adhurimi, nga pasioni, nga dëshira e madhe e zjarrt për të qenë me Perëndin, për të dëgjuar prej tij, për të bërë vullnetin e tij? Pra, si mund ta përshkruajmë në këtë moment? Pra, si do të përshkruani ju në këtë moment marrëdhënien tuaj me Zotin? Një pyetje personale për secilin prej nesh, pikërisht për ju është: a e doni ju Zotin më të vërtetë? Dhe si e dim neve që e dim Zotin në vërtet, e duam Zotin në vërtet? Edhe kam frikë se shumë që thonë që janë besimtar, fjalet adhurim, pasion, dëshire male, që t'jemi me të dhe dashurim, nuk përshkruen marrëdhënien e tyre me Perëndin. Pra, pyetja është shumë e thjeshtë: a është në dashuri zemra jonë me Perëndin? Kam frikë që ne, si kishë, mund të kemi besim të Perëndia, por nëse jemi sinqerë do të pranojmë që na mungojnë ndjenjat, na mungon vërtet dashuria vërtet për Perëndin. Ne kemi besim në mendjen e Perëndin, dhe madje ne si shumë besimtarë të tjerë mund të citojmë vazhdimisht Gjoni 3:16 që Perëndia e desh ai shumë botën sa dha birin e tij të vetëm lindur, që kushdo që beson atë nuk do të humbas, por të ketë jetë përjetshme. Ne besojmë që Perëndia është dashuri, që ai na ka dashur neve. Por çështja është që ne mund ta dëgjojmë këtë varg, ne mund ta citojmë këtë varg, por pyetja që shtrohet edhe një herë është: çfarë ka në zemrat tona? A mungon vërtet pasioni, dashuria e zjarrt për Perëndin? Ndërsa ne hyjmë në këtë vit të ri, dëshiroj fort që marrëdhënia jonë me Perëndin të mos karakterizohet në fakt nga një marrëdhënie e ftohtë, një marrëdhënie e largët, rastësore, por ajo vërtet karakterizohet nga adhurimi i vërtet, nga një dashuri e zjarrt, nga një pasion, nga një dëshirë për të pëlqyer në çdo gjë Perëndisë dhe për të bërë vullnetin e tij. Ne jemi krijuar në fakt në shëmbulltyrën e Perëndisë, ne jemi krijuar nga vetë Perëndia në mënyrë që ta njohim atë dhe gjejmë kënaqësinë tek Perëndia. Dhe unë nuk dëshiroj që asnjë ditë e vitit 2019 mos kaloj në jetën tonë pa një dëshirë të vazhdueshme, pa një qëllim të vetëm të jetës tonë për një marrëdhënie të vërtetë me Perëndin, që është e karakterizuar nga këto terma që ne përshkruajmë pak më sipër. Në fakt ne lexuam Psalmin 63, dhe në fakt ne do fokusohemi te Psalmi 63, por në fakt le ta hapim edhe një herë, nëse nuk e keni hapur tashmë atje, te Psalmi 63, dhe le ta lexojmë edhe një herë atë. Në fakt do na ndihmonte neve të fokusohemi tek fjala e Perëndisë. Pra edhe të lexojmë edhe njëherë. Shpresoj që ju keni hapur tashmë Biblën tuaj në një formë caktuar, elektronike apo në formë libri, atë çfarë që keni. O Perëndi, ti je Perëndia im, unë të kërkoj në mëngjes, shpirti im është i etur për ty, ty të dëshiron mishin im në tokë të thatë dhe të djegur pa ujë. Kështu të admirova të në shenëtore duke studitur forcën tënde dhe latin tënde. Me qenë se dëshëmirësia jote vlen më tepër se jeta, buzët e mia do të lëvdojnë.
Kështu do të bëkoj deri sa të jetoj dhe në emrin tënd do të ngrenë duart e mia. Shpirti im do të ngopet si të kishte ngrënë palce dhe jam. Dhe goja ime do të lëvdoj me buz të gëzura. Të kujtoj në shtratin tim, të mendoj kur rizgjuar natën. Duke qenë se ti ke qenë ndihma ime, unë këndoj tërë gëzim në hijen e krave të tu. Shpirti im mbahet ngushtë tek ti, dora jote e djathtë më mban. Por ata që kërkojnë jetën time për të shkatruar dhe të zbresin në pjesën më të ulta të tokës, ata do të dorëzohen pushtetit të shpatës dhe do të bëhen prej çakende. Por mbreti do të gëzohet tek Perëndia. Kushdo që betohet për të, do të përlevdohet, sepse goja e gënjeshtarëve do të dërohet të mbyllet. Le të lutemi përpara se të vazhdojmë me lutjen që Zoti na flas përmes fjalës së tij. Padre dashëllor, ne vim në praninë tënde të shenjtë. Vetëm anë të lirit tënd të dashur. Ne falenderojmë Zot që përmes tij ne kemi besuar në ty, edhe përmes tij ti na ke rilindur, na ke dhënë një jetë të re. Edhe falenderoj Zot që ti je që vepron në jetën tonë. Padre dashëllor, ne lutemi tani që ti do na flasësh përmes fjalës tënde. Lutem Zot që jo nuk do të bëjmë në vesh të shkurtër. Lutem Zot që na do të dëgjojmë atë si fjala jote, do ta pranojmë si fjala jote, do ta zbatojmë atë si fjala jote. Na falë Zot, na shëndëro, na transformo, na frymëzo, që ti dojmë për ty nga dinë tonë. Në emër në Krishtit ti kërkojmë këto gjëra. Amen. Një njeri kishte ngesur në vetë të hapur për ditë të tëra në një diçka që pluskonte. Edhe në fakt sigurisht besoj e dini që po t'jesh në mes të detit pa ujë për një kohë të gjatë, gjoja më normale që ndodhë është që jetur për ujë përveç faktit që jetur uritur. Trupi ti i dopsuar dhe impir ishte gati të rëzoj. Buzët e ti ishën të thara, syt i bënin miza. Stomaku ti ishte bërë sopë. A i nuk donë të asgjë tjetër, vetëm një gjë. Ujë. Uj, uj. Edhe në ëndra presoj dilshin me uj. Ai nuk kishte interes as për televizor, dhe as shka tjetër për të zbavitur. Ai nuk përmendonte për gjërat që kishte lënë pas. As nuk përmendonte për paratë e ti. Ai kishte vetëm një gjë në mendje, uj. Edhe ajo nevojë ti për ujë, do të mbante atë, dhe më thënë të në atë gjendje, dhe deri sa të shuaj etja, ajo dhe në gjendje dhe kishtë në mundje, për të një gjëkshë rëndësi për të. Në fakt, kjo është fiksë, ose në mënyra sakë, se si ndjej Davidi sinqerisht të psalmi 63. Davidi ndodhe në fakt në shkretirën e Judesë, pa ujë dhe në një vend të shkret. Trupi ti ndjente dhimbje për ujë, po më gjithë edhe etja ti më e madhe nuk ishte për ujë, por ishte për ujën e gjallë të Perëndis, për vetë Perëndin. A i dëshironte praninë e Perëndis. Trupi ti dëshironte ujën, por a i dëshironte më fort Perëndin dhe praninë e ti. Në gjithë pasionin e shpirtit e ti, a i ishte etur për Perëndin dhe të përjetonte atë marrëdhënien e ngushtë me Perëndin. Në fakt, rrethanat historike të këtij psalmi, na zbulohen nga titulli i psalmit, do të thotë një herë është mirë të lexojmë edhe psalmin, edhe titullin e psalmit, sepse psalmi, do të thonë titulli, në fakt është frymëzuar njësoj si psalmi. Edhe titulli thotë Psalmi i Davidit kur ishte në shkretirën e Judesë. Tani, ose ka qenë koha kur arratisë nga Sauli, ose është koha kur ishte duke arratisur nga Absalomi, biri i tij. Pra, thuhet qartë që Davidi ishte në shkretirën e Judesë. A i ishtë duke i kur në fakt Absalomit, sepse në vargu 11, që në vargu 11, i referohet si mbreti. Kështu që besoj që në atë kohë kur e ndishtë Sauli, Davidi nuk ishte akoma mbret, kështu që besoj që i referohet kohës kur Absalomi ishte duke ndjekur këmba këmbës për t'i marrë jetën dhe për të bërë mbret. Kështu që kur Absalomin mendoj se kishte një mbështetje të madhe, dhe ishte gati të ngrinte një mbretëri rivale ndaj Davidit, dhe ai në fakt ishte afër në qytetin e Hebronit. Davidi i thotë u kap i papërgatitur, kishte atë frikën e madhe se çfarë do ndodhte. Imagjinoni, po ndiqesh nga mbrapa, nga biri yt, nga djali jot.
për të marrë jetën dhe për të marrë mbretërinë. Ai në fakt ikë nga qyteti me njerëzit e tij më besnik dhe thuhet që u drejtua në krainën e lindjes dhe u largua duke vajtuar, thotë duke qarë që Absalomoni kishte hyrë në Jeruzalem. Në fakt kaloi thuhet lumi Jordan, u fshën në shkretin e besë. Edhe njerëz sepse biri i tij Absalomi po e ndiqte këmbë këmbës. Megjithatë, çfarë kërkon Davidi? Jeta e tij është në rrezik. Mbretëria e tij është në rrezik. Populli është në rrezik. Ju mbase jeni në një situatë të tillë ku ju thoni, mbase s'kam bukë për të ngrënë, ose jam në këtë vështërsi, në atë vështërsi, ose në atë vështërsi, unë kam këtë gjë, më mungon kjo gjë, apo jo, ajo gjë. Davidi është largë çdo gjëje që ai kishte. Edhe ishte biri i tij që vendiste këmbë këmbës për të marrë jetën. Por çfarë kërkon Davidi ama? Po Perëndim shpëton mua nga Absalomi. Ma restauro prapë mbretërinë time. Mi kthe këto gjëra, më jep këtë, më jep atë, asnjë nga këto gjëra. Asnjë nga këto gjëra. Davidi kishte një pasion të vetëm. Edhe në mes të asaj gjendje, ai kërkon Perëndin. Ai shpreh dëshirën e tij më të madhe për Zotin, e dashurinë e tij, sepse e di që dashuria e Perëndis për të nuk ka ndryshuar. Dashuria e Perëndis është e tillë që ai thotë ai thotë që shikoni në fakt në vargun 3, me gjenë se dashmërësia jote dhe më tërë sa jeta, guzët e mija, thot, do të lëvdojnë. Pra, vini re që qëfar kërkon Davidi në mes të kësaj gjendje. Davidi kërkon në fakt të jetë me Perëndin, pra nuk kërkon thjesht të shpëtoj nga situatat, nuk kërkon thjesht të ndryshoj situata, nuk kërkon që të ndryshojnë gjërat, po kërkon faktikisht jetë me Perëndin. Në fakt, mesazhi që ne do të shikojmë së bashku është ky. Meqense vetëm njohja e Perëndis dhe dashurisë së tij për ne dhe asgjë tjetër nuk do të mund të kënaqë dëshirën më të thellë dhe më të madhe të zemrave tona, le të kërkojmë atë çdo ditë të jetës tonë që të kënaqemi me praninë e tij dhe latinë e tij dhe të ecim me bindje ndaj fjallës së ti. Në fakt, do të shikojmë 4 efekte do të shikojmë 4 efekte të dashurisë së Perëndis në jetën tona. Le të shikojmë së cilën prej tyre në radhë. Pra, kur ne njohim dashurinë e Perëndis, çfarë ndodh në jetën tona? Pra, si ndryshon jeta jonë për shkak të dashurisë së Perëndis? Pra, 4 efektet e dashurisë së Perëndis në jetën tona, kur ne besojmë dhe njohim me të vërtetë në zemrën tonë dashurinë e Perëndis për ne. Kjo nuk është thjesht që e di që Perëndia më do mua, sepse edhe demonët e dinë që Perëndia i do mëkatarët, por kur çështja është kur ne besojmë dhe njohim Perëndin në zemrën tona. Çfarë ndodh në jetën tonë kur ne besojmë dhe njohim me gjithë zemrën dashurinë e Perëndis për ne? Vetëm Perëndia dhe dashuria e tij mund të kënaqë neve. Mund të na kënaqë atë etin e thellë, atë shpirtrave tonë dhe zemrave tonë, dhe asgjë askush tjetër, dhe asnjë gjë tjetër nuk mund të shuaj atë çfarë ne kemi nevojë, më shumë se çdo gjë tjetër. Më shumë se sa ujë që shuan etjen fizike. Dhe në fakt këtë kërkon Davidi. Në mes të shkretirës Davidi kërkon faktikisht Perëndin. Le të shikojmë efektin e parë. Kur kuptojmë madhështinë e dashurisë së Perëndis për ne, ne do të jemi krejtësisht të dhënë ndaj Perëndis. Dhe aji nuk do t'jetë thjesht një shtojnës, ose thjesht një pjesë e voliqme në jetën tonë që nga intereson neve për t'arritur gjëra tona. Edhe, shikojmë edhe njëherë vargjët 1 dhe 2. Shikojnë e që farë mënyrën se si adresohet Davidi Perëndis. Psalmi 63 edhe njëherë shkruajtur
nga një njeri që është dhënë krejtësisht mbas Perëndisë. Shikoni se çfarë i thot në vargjet 1 dhe 2. Perëndi, ti je Perëndia im. Unë të kërkoj ty. Pse? Sepse shpirti im është i etë për ty. Të dëshiron mishim në tokë të thatë dhe të djegur pa ujë. Pra, Davidi po kërkon jo thjesht të ndryshoj në reaktiv, po kërkon Perëndin, po kërkon praninë e Perëndis, kërkon të përjetoj atë çfarë kishte përjetuar në fakt në tempull. Edhe një sekond, duhet të sqaroj diçka. A mund të kemi ne ndjesinë e mungesës së një personi, nëse nuk e kemi parë asnjëherë këtë person, nëse kemi njohur këtë person, nëse kemi pasur asnjëherë praninë e këtij personi? Si mendon? Po kjo është vërtetë edhe lidhje me Perëndinë. Ne nuk mund të kemi ndjesinë e mungesës së Perëndisë, nëse ne nuk e kemi njohur dashurinë e tij. Apo nëse nuk e ka derdhur tash me dashurinë e tij në zemrat tona. Kështu që ne nuk mund të na mungojë një person nëse nuk e njohim, ashtu nuk mund na mungojë Perëndia nëse nuk e njohim atë dhe nuk e njohim dashurinë e tij. Në fakt Romakëve kapitulli 3, vargjet 9 deri në 10 thuhet në mënyrë kategorike që asnjë njeri nuk e kërkon Perëndin. Pra kush e kërkon Perëndin? Pse e kërkon Davidi Perëndin? Si mendoni? Sepse Davidi e ka njohur Perëndin. Perëndia e ka zbuluar veten e tij ndaj Davidit dhe ka derdhur dashurinë e Perëndisë, dashurinë e Perëndia në zemrën e tij. Kështu që duhet të kuptojmë këtë gjë. Derisa ne të njohim Krishtin, derisa ne të shpëtohemi, ne kur nuk do të ta kërkojmë Perëndin, sepse Bibla thotë asnjë nuk e kërkon Perëndin. Asnjë një. Por ju më thoni, a nuk ka shumë njerëz që thonë që shikose gjithë lutën Perëndin, gjithë kërkojnë Perëndin? Si mendoni, është vërtet që njerëzit e kërkojnë Perëndin sepse disa njerëz mendojnë që nuk është Bibla thotë në mënyrë kategorike se asnjëri nuk e kërkon Perëndin, apo jo? E besojnë fjalën e Perëndis apo jo? Po apo jo? Asnjë nuk e kërkon Perëndin. Por ata që kërkojnë Perëndin, që ne mendojmë se kërkojnë Perëndin, nuk kërkojnë Perëndin. Kërkojnë thjesht që Perëndia kërkojnë dhuratat e Perëndis. Kërkojnë Perëndia të japë atyre ato gjëra që ata duan. Nuk janë të interesuar për Perëndin, janë interesuar vetëm për gjërat e Perëndis. Shkojnë tek Perëndia vetëm për gjëra. Shkojnë tek Perëndia vetëm për të marrë. Dhe jo për Perëndin, nuk janë të interesuar as të njohin Perëndin, dhe as duan të kenë lidhje me Perëndin. Pa letin i qartë në këtë pikë. Vetëm kur ne shpëtohemi, vetëm kur njohim Perëndin përmes besimit në Jezu Krishtin, vetëm atëherë kur ne njohim Perëndin dhe dashurinë e tij që ai e derdh në zemrat tona me anë të frymës së shenjtë, vetëm atëherë ne do të kemi etje për Perëndin, vetëm atëherë ne do të duam ta njohim Perëndin. Davidi nuk thot që thjesht beson te ekzistenca e Perëndis. Dhe nuk thot që thjesht kishte njohuri për Perëndin, por ai njihte Perëndin personalisht. O Perëndi, ti je Perëndia im, thot. Ti je Perëndia im, thot. Dhe unë do të kërkoj, thot, në mëngjes. Unë do të kërkoj së pari dhe para çdo gjëje tjetër. Sepse vetëm ti e kënaq zemrën dhe shpirtin tim. Vetëm ti je gëzimi im i vërtet. Ai nëse të pristë mëngjesin të takojmë me Perëndin. Ai dëshironte fort praninë e Perëndis. Sepse ai ishte soditur bukurinë dhe lavdinë e tij. Në fakt, ai kishte një dëshirë të madhe për Perëndin, dhe shpirti im është etur për ty. Edhe mishi im të dëshiron, thot, në tokë të thatë dhe të djegur pa ujë. Shpirti im, thot, nuk mund të jetoj pa Perëndin, ashtu si trupi nuk mund të jetoj pa ujë. Në fakt, ju mund të lexoni edhe psalmin 22, 1 deri në 2, ashtu si suta, thot, kërkon ujë, ashtu dhe shpirti im është etur për ty. Apo psalmin 84, 2, apo 123, 6, apo Mateo 5, 6, apo Gjoni 7, 37. Në gjithë të pasajë në tregohet që të gjithë ato që njohin Perëndin, janë të etur për Perëndin, për një marrëdhënie të vërtetë me Perëndin. Dhe në vargun 2 shikoni dëshirën e Davidit. Dëshira e tij bëhet akoma më e madhe për shkak të përvojës së tij të mëparshme në Jeruzalem, në shenjtore. Edhe ai thotë: "Kështu të admirova në shenjtore duke soditur forcën tënde dhe ladin tënde." Davidi kishte medituar në tempull për kush ishte Perëndia. Dhe ai thotë: "Unë kam parë fuqin dhe ladin e tij." Kjo soditje e Perëndis në fakt e kishte çuar Davidin në një njohje më të thellë të Perëndis, në një dëshirë më të madhe për Perëndin. Dhe e kishte mbërthyer shpirtin e tij, megjithëse ishte në shkretir, megjithëse ishte në mes të shkretirës, megjithëse ndiqej nga Salomoni, megjithëse kërkoi jetën e tij, ai prapë se prapë një dëshirë thot kam të ndjej pranim të ndaj.
Kjo e bëri Davidin ta kërkonte Perëndin me një dëshirë akoma më të thellë. Dëshira e Perëndin ishte më e fortë se dëshira për ujë. Davidi e kishte soditur edhe një herë. Kishte soditur mbretin e lavdishëm, kishte parë kush është Perëndia, çfarë kishte bërë Perëndia. Dhe ai dëshiron fort një marrëdhënie të vërtetë me Perëndin. Davidi që nga momenti që zgjohej dëshiron të ishte me Perëndin. Syzët janë hapur herët. Gjë e parë që ai dëshiron në mendimin e parë në mendjen e tij është Perëndia. Dëshira e tij e parë është Perëndia. Gjëja e tij e parë është Perëndia. Gjithë ditën shpirti im thotë është i etur për ty. Ai ndjen sikur është në shkretir. Por në fakt është në shkretir, por në kuptimin flas figurativ shpirtëror. Ai ka një etje të madhe. Dhe ai thotë ashtu siç një gotë ujë do gjallëroj një trup që është i etur, ashtu dhe ti Perëndi me praninë tënde do gjallërosh shpirtin tim të etur për ty. Davidi thotë, unë kam parë në shenjtore, kam parë fuqinë tënde, lavdinë tënde. Ai thotë, nëse mund të jem me ty. Nëse mund të kem praninë tënde, jam tërësisht i kënaqur, thotë, asnjë gjë tjetër thotë nuk kam nevojë. Dhe ai është krejtësisht i dhënë mbas Perëndis. Shikoni vargun 3. Mirësia jote ose në fakt dashuria jote vlen më shumë se sa vetë jeta. Në vargun 5, shikoni vargun 5. Shpirti im do të ngopet si të kishte ngrënë palcë dhe djam. Do jem aq i ngopur me ty. Do ka rëndësi asnjë gjë tjetër, thotë, ka rëndësi prania jote. Ai dëshiron Perëndin më shumë se sa ushqimin. Edhe ai nuk është që e thot një herë të vetë me këtë gjë. Shikoni vargun 6. Të kujtoj në shtratin tim, të mendoj kur rri zgjuar natën. Pra imagjinoni, në mëngjes, në darkë, kudo, ai të jam shtrirë, po mendoj për ty Perëndin. Ai ka mendjen tek Perëndia të gjithë kohës. Ai është tërësisht i dhënë mbas Perëndisë. Ai ka një dëshirë të vetme, të jetë me Perëndin, të ketë praninë e Perëndisë në jetën e tij. Ai beson që nëse ai ka Perëndin, në fakt ai thotë kam gjithçka. Nëse ne kemi Krishtin, kemi gjithçka. Nëse kemi Krishtin, kemi gjithçka. Nëse Krishti nuk na kënaq neve, asnjë gjë tjetër nuk do të na kënaq neve. Ky është besimi biblik. Besimi biblik në Perëndin është krejtësisht i dhënë pas Perëndis, sepse Perëndia është gjithçka për ne. Mendoni gjithashtu për Filipianëve 1:21 kur apostulli Paul thotë kështu, për mua të jetuarit është Krishti dhe të vdekurit fitim. Ta doja që na paraqitet në fakt është i krishterë që ka besuar dhe ka njohur dashurinë e Perëndis, ka një dëshirë të vetme, të jetë me Perëndin dhe të njohë Perëndin. Edhe shikoni një varg tjetër ose mbajini në shtim dhe mund ta lexoni në kohën tuaj. Zoti Jezus thotë të njëjtën gjë te Luka 14:26. Edhe di që ky varg mund të jetë ofenduos për ne si shqiptarë, sepse një nga idhujt që ne kemi si shqiptarë është familja. Por Jezusi thotë kështu, nëse ndo kush vjen të kun, dhe nuk e oren baban e vetë, dhe nënën e vetë, gruan dhe fëmijet, vëlezër dhe motrat, madhi edhe jetën e vetë, nuk mund të jetë dishepullin. Në fakt e në fjallë shumë të forta, që do thotë kjo? Sigurisht që Jezusi nuk po thotë që do urejmë baban, nënën, gruan dhe fëmijet, por në krahasim, sepse Biblia sigurisht që thotë që ne duhet i nderojmë prindrit, duhet të duam gruan, duhet të duam fëmijët, duhet të duam vëllezërit dhe motrat, por çfarë po thot Jezusi që në marrëdhënia jonë me Jezu Krishtin, në krahasim do duket sikur ne urrejmë ata dhe duam Krishtin. Pra do vinë një moment që ne do të zgjedhim midis Krishtit dhe tyre. Këtë zgjedhim, do zgjedhim Krishtin apo do zgjedhim prindrit tan, do zgjedhim fëmijët tan. Pra kush do të jetë më rëndësishëm në jetën tonë? Davidi ishte duke u ndjekur nga kush? Nga Absalomi. Por çfarë ai kërkon? Kërkon Perëndin, Davidin e tij. Madje Zoti Jezus thot te Mateu 10:37, ai që do atin ose nënën më shumë se unë, nuk është i denjë për mua. I lutem dëgjoni edhe njëherë me vëmendje. Janë fjalë që ne në fakt na vrasin veshët. Ai që do atin ose nënën më shumë se unë, nuk është i denjë për mua. Dhe ai që do birin ose bien më shumë se unë, nuk është i denjë për mua. Krishtërimi është të duash Krishtin mbi çdo person tjetër dhe ti jesh i dhënë krejtësisht mbas tij. Krishtërimi është një marrëdhënie
sparin dhe gjitha të duash Perëndin dhe pastaj të afrohemi tonë. Por kam frikë se kjo nuk është e vërtetë për ne. Në vend që ne të kemi dashuri të parë Perëndin, Perëndia mbas është thjesht një shtojë në jetën tonë. Është thjesht një gjë që na intereson Perëndia që të na japë atë çfarë ne duam. Është thjesht Perëndin e duam me interes për nevojën që ne kemi. Perëndin e shtojmë në jetën tonë me shumë gjërave që ne na lëvërdis ta kemi Perëndin sepse na jep ato gjëra që ne duam. Ne duam shëndet, ne duam familjen, duam paran, duam fëmijët, duam suksesin, duam punën, duam seksin, duam sportin, duam zbavitjen, knajsin, ne duam shumë e këto gjëra, dhe mes këtyre gjëra shtojnë edhe Perëndin. Jo, Biblia thot nuk mund t'jetë ashtu. Ne themi se besojmë në Perëndin, ne adhurojmë Perëndin, por pyetja është, a e duam Perëndin më shumë se çdo gjë tjetër, dhe më shumë se këto tjetër? A e duam Perëndin më shumë se sa shëndetin tonë? A e duam Perëndin më shumë se familjen tonë? A e duam Perëndin më shumë se fëmijët tanë, më shumë se prindërit tanë, më shumë se vëllezërit tanë? A e duam Perëndin më shumë se sa vetë jeta jonë? A e duam kohën me Perëndin më shumë se sa gjumin tonë? Më shumë se sa Facebookun, më shumë se sa televizori, ose çdo gjë tjetër? A e duam lavdinë e Perëndis më shumë se sa rehatin tonë? A e duam lavdinë e Perëndis më shumë se sa paratë tona? A e duam lavdinë e Perëndis më shumë se çfarëdo gjë tjetër që mund të jetë rëndësishme për neve? Të gjitha këto janë tregues në çfarë duam ne më shumë. Duam Perëndin apo duam diçka tjetër? Pra kush është më rëndësishme në jetën tonë? Pra, edhe një vëllezër motra diçka nuk shkon me ne. Pse? Si më doni? Pse? Pse nuk shkon? Dhe edhe njërë, edhe kemi qartë për çfarë po flasim, për kë po flasim më saktë? Ne po flasim për Perëndin e gjithë universit, i cili është pafundësisht më i bukur, pafundësisht më i dashur, pafundësisht më i kënaqshëm se çdo gjë tjetër dhe kushto tjetër. Edhe sikur ti bashkon të gjitha gjërat më të mira, e gjithë bota, e gjithë gjërat e mrekullueshme, ti bashkon të gjitha bashk dhe ju ti kishit, ju kur nuk do të kishit atë çfarë kënaqësie të kesh një marrëdhënie të vërtetë me Perëndin përmes Jezu Krishtit. Ai është pafundësisht më i mirë dhe më i mrekullueshëm. Davidi thot, dashuria jote është më mirë thot se sa vetë jeta. Po flasim për Perëndin. Po flasim edhe një herë, mendoni një sekond. Perëndia e universit ju ka zgjedhur juve. Perëndia e universit ju do juve. Pikërisht ju, ju ku jeni ju aty tani, megjithëse ju keni rebeluar ndaj tij, megjithëse ju meritoni ndarje të përjetshme prej tij, megjithëse ju meritoni çdo gjë tjetër, por as çdo gjë tjetër, por jo shpëtimin. Megjithatë, ai ju do juve. Megjithatë, ai ka zgjedhur ti do juve. Ai është i përkushtuar ndaj jush. Ai është i përkushtuar ti do juve pritësisht, në mënyrë të pandryshueshme, pavarësisht se çfarë keni bërë ju. Pavarësisht se çfarë po bëni. Ai është i përkushtuar tërësisht dhe komplet ndaj jush. Perëndia e universit. Dëgjoni një sekond. Ai di gjithçka për juve. Ai di mendimet tuaja, ai dëshirat tuaja, ai di çdo motiv tuaj, di gjithçka për ju. Asgjë nuk fshihet përpara. Megjithatë prapë ai ju do juve. Përsëri është i përkushtuar ndaj jush. Ai ka ftuar ju në një marrëdhënie të përjetshme me Perëndin, në një lavdi të përjetshme, në një trashëgimi të përjetshme. Por a nuk mund? Të, a nuk mund karakterizohet, a nuk duhet në fakt në sakë do thore, karakterizohet marrëdhënia jonë me të nga dashuria, adhurimi, ngrohtësia, gëzimi dhe kënaqësia. Jo vetëm kaq, por kur kuptojmë madhështinë e dashurisë Perëndis për ne, adhurimi jonë nuk është më një detyrë, por një kënaqësi e pafundme. Shikoni vargjet 3 deri në 5. Kur Davidi mendon për adhurimin e Perëndis, ai nuk e shikon si një detyrim. Të ardhurit në kishë nuk është një detyrim, vëllezër dhe motra. Është një kënaqësi të jesh me popullin e Perëndis, të lartësosh emrin e tij. Nuk është një detyrë të lexosh fjalën e Perëndis, është kënaqësi të lexosh fjalën e Perëndis. Të jesh me Perëndin është kënaqësi. Sigurisht që gjithçka që ne bëjmë për Perëndin, e bëjmë sepse ai meriton. Por shikoni se si flet Davidi për adhurimin e Perëndis. Është diçka që ai dëshiron me gjithë zemrën ta bëjë, që e bën me dëshirë, me zell,
është një kënaqësi për të. Shikoni edhe një herë vargun të. Meqense mirësia jote afër vlen më tepër sa jeta, buzët e mi thotë do të lëvdojnë. Pastaj vargu ka, kështu do të bekoj derisa të jetoj dhe në emrin tënd do të ngret duart e mia. Në këtë mënyrë do të lavdëroj ty. Pastaj vargu pesë, ne goja ime do të lëvdojmë me buzë të gëzuara. Me buzë të gëzuara do të lavdëroj. Ti je i mrekullueshëm, ti je i lavdishëm. Davidi ngazëllon në dashurinë e Perëndisë, në dashurinë e pandryshueshme të Perëndisë, në dashurinë që është e përkushtuar ndaj tij. Dhe çfarë ndodh kur Davidi shikon lavdinë e Perëndisë? Pra shikon atë fuqinë e tij të përjetshme. Shikon fuqinë e dashurisë, ti shikon lavdinë e kësaj dashurie. Edhe çfarë thot Davidi, dashuria e Perëndisë është më e mirë, jo vetëm se çdo gjë në jetë, thot. Por më e mirë thot se vetë jeta. Ai thot që kam jam i gëzuar që më do Perëndia. Kjo është farë më gëzon mua. Unë nuk jam i gëzuar që unë kam marrë nga Perëndia atë që farë unë dua. Por më tepër dashuria e Perëndis është një qëllim në vetë vete për të. Një shenjë dalluse, një përvojë dhe vërtet kryshterë është që e duam Perëndin më shumë se sa që farë na jep neve Perëndia. E duam Perëndin më shumë se gjërat që na adhuron neve. Ne nuk e kërkojmë Perëndin për të përfituar prej tij, por për ta njohur Perëndin. Sa i mrekullueshëm që ai është. Ne duam një person jo për gjërat që marrim prej tij, jo nga gjërat që na interesojnë prej tij, por sepse duam të jemi me këtë person. Duam praninë e tij, duam gëzimin e tij, duam fjalët e tij, duam fjalët e saj. Çfarë, vëllezër mos, çfarë ngazëllon neve? Çfarë na gëzon neve? Në një ndeshje futbolli ne bërtasim më të madhe. Fitoj skuadra ime. Ne këndojmë me një zemër kur martohet një shok apo një shoqja jonë. Ne hedhim vallë derisa nuk na ngelet pikë fuqie. Ndjenjat tona ndizen sikur kemi arritur majat e botës kur ne kemi një gjë që na gëzon. Po vëzë motër, a nuk ka gëzim më të madh që Perëndia e universit ka vendosur gjithë dashurinë e tij të përjetshme dhe ai do të ndajë lavdinë e përjetshme për ju, përjetësisht në lavdinë e përjetshme si mbir i Perëndisë, duke mbretëruar bashkë me Jezu Krishtin në përjetësi, a ka gëzim më të madh se sa kjo? A nuk ka gëzim kjo do të çojë shpirtin e njeriu tundet nga vendi nga gëzimi e lavdia e adhurim dhe ngrohtësi për atë që ka bërë në jetë. Si do të ishte adhurimi ynë? Nëse kemi njohur dashurinë e tij të përjetshme, të pandryshueshme, për ne mëkatarët rebel që kanë mëkatuar nga i kemi rebeluar ndaj një Perëndie të pafundme të dashur. Si do ndryshon adhurimin ynë kur ne dimë që asnjëherë nuk heq dorë prej nesh? Kur ne kemi dhënë miliona arsye që ai heq dorë prej meje apo prej jush. Po gjithatë ai nuk heq dorë prej nesh. Ai nuk të rriqet kurrë prej nesh. Gjithmonë na kërkon, gjithmonë ai vepron jetën tonë, gjithmonë na sill me dashuri, gjithmonë na kthen te vetja. Theu birim i dashur. O Perëndi, më gjithmonë lizi zemrat tona me një dashuri të zjarrt, adhuruese për emrin tënd dhe për lavdin tënd. A nuk po adhurojmë Perëndin vëllezër e motra kur mlidhemi këtu? Për çfarë jemi mbledhur? A nuk është ai pranishëm mes nesh? A kuptojmë se çfarë jemi duke bërë? Ai është Perëndi i lavdishëm i përjetshëm, i pafundëm. Ne nuk e ndërojmë Perëndin kur adhurojmë Perëndin me detyrim. Kur këndojmë ca këngë sa për të kaluar radhën, dëgjojmë predikimin thjesht për ta kujtulisur veshët, apo thjesht bëjmë gjëra si një rutinë apo thjesht si një detyrim. Kjo madje as nuk na kënaq as neve. Nëse nuk i japim veten krejtësisht Perëndis, 100% Perëndis, do jetë pamundur të shijojmë Perëndin dhe lavdinë e tij. Nuk mund të adhurojmë Perëndin me kënaqësi, gjysmë kthej zemrë, gjysmë andej. Perëndia nuk e ka bërë që adhurimi ynë të jetë i tillë. Por kur lidhemi ne së bashku, ne shohim dhe sundisim përmes fjalës së tij, lavdinë e tij, dashurinë e tij, që është më e mirë se sa vetë jeta. Buzët tona do të këndojnë dhe do të adhurojnë Perëndin me kënaqësi. Ne buçasim në zërat tona deri në maj, qëllë sikur jemi duke martuar një mikun tonë më të mirë. Sepse jemi njërës edhe njëherë që kemi besuar dhe kemi njohur dashurinë e Perëndis. Dhe ne duam Perëndin me gjithë zemër dhe më shumë se çdo gjë tjetër dhe më shumë se këto tjetër. Çfarë mrekullie do të ishte sikur kjo të ndodhte javë pas jave. Zoti ta bëj këtë në kishën tonë. Në adhurim që adhuron me vërtet Perëndin është adhurimi që bëhet nga buzë të gëzuara, me kënaqësi, jo nga detyrimi, jo nga
rutina. Çfarë mendojnë fëmijët tanë për Perëndinë? Kur prindrit nuk adhurojnë Perëndinë me kënaqësi, por është thjesht një detyrim, pa gëzim, pa qef. Çfarë mendojnë fëmijët kur prindrit nuk e dëgjojnë fjalën e Perëndisë, por thjesht kalojnë rradhën? Çfarë mendojnë fëmijët kur shikojnë që prindri nuk gjen kënaqësi tek fjala e Perëndisë, por fjala e Perëndisë duket e mrzitshme dhe nuk është kënaqësi për ta? A nuk duam që ne fëmijët të shikojmë ne si prindër që ta adhurojmë Perëndinë me kënaqësi? Çfarë mesazhi transformojmë, transmetojmë të tjerëve, apo fëmijëve, apo kujt tjetër që na shikon neve? Gjëja më e mrekullueshme që ju mund t'i dhuroni fëmijës, ne mund t'i dhurojmë fëmijës shumë gjëra. Fëmijët kanë shumë nevoja, por gjëja më e madhe, gjëja më e rëndësishme që ata kanë nevojë më shumë se çdo gjë tjetër dhe më kështu shumë këtë afërmit tanë kur çdo gjë tjetër, kanë nevojë për Perëndin. Ne nuk mund të themi që fëmijët nuk kuptojnë. Fëmijët shohin. Fëmijët shohin si adhurojmë në Perëndin, si dëgjojmë në fjallën e Perëndis, çfarë bëjmë në gjithë në mërat. Por e vëllëm kaqë, kur ne njohim, kur kuptojmë dashurinë e Perëndis, ma vështinë e dashurisë për ne, ju do të donin, ne da duam Perëndin madhi më shumë së duratat të ti më të mëdha. Shkëmën vargje 6 dhe 8. Dhe vargje 6 dhe 8, shkëmën përsëri Davidin të pushtuar, krejtësi që pushtuar nga mendimet për Perëndin. A i nuk e heqë mëndjen nga Perëndia. Ne kemi parë që kështërimje nuk është thjesht edhe njëherë besojmë që Perëndia ekziston. Por kështërimje është dhënja krejtësisht mbas Perëndisë. Të duam Krishtin më shumë se çdo gjë tjetër, më shumë se këdo tjetër. Edhe tani, a do thotë që është gabim që ne duhet i duam bashortën, fëmijët, apo të tjerë? Sigurisht që duhet i duam. Nuk është gabim asnjëra nga këto gjëra. Por në momentin që ato bëhen më të rëndësishme se sa Krishti, bëhen më të rëndësishme se sa Perëndia. Sigurisht që Bibla thotë që duhet duam bashortët siç Krishti dashë kishën. Sigurisht që duhet fëmijët kujdesemi për ta. Por nuk ka gabim as të mendojmë për shëndetin tonë. Të gjitha këto janë dhurata që na ka dhënë edhe Perëndia apo jo? Për të gëzuar, për të shijuar. Por edhe një pyetje që shtrohet kështu, a është e mundur që ne të duam dhuratat më shumë se sa dhurusin? Madje mund të themi që është mjaft e mundur që të duam familjen, shëndetin, paranë, zotërimet, qefin, apo gjëra, apo persona të tjerë, madje të falenderojmë Perëndin për këto tërë këto gjëra, por nga ndjenja të mos duam Perëndin. A është kjo e mundur? A është e mundur të duam Perëndin për dhuratat që na jep, por të mos të duam vetë Perëndin për rrugën e tyre? Ne duam shpëtimin, ne duam parajsën, duam faljen e mëkateve, por atë duan Perëndin që na ka krijuar, Perëndin që vepron në jetën tonë, Perëndin që na ka falur. A duan bekimet më shumë se sa bekusin? Si mund të jetë kjo e mundur? Përfituroni si kur jeni ju duke u mbytur në det dhe vjen një anije dhe ju shpëton. Vetëm sepse ju doni që të vijë anija për t'ju shpëtuar juve, nuk do të thotë që ju e doni kapitenin e anijes. Të thjesht keni dëshirë të shpëtoheni nga mbytja. Edhe nëse ne nuk jemi të kujdesshëm, ne mund të duam të shpëtohemi nga ferri, duam bekimet e Perëndis, por ka shumë mundësi që mbasi që se duam fare Perëndin. Nuk ka intereson Perëndia. Thjesht ne jemi interesuar çfarë ai na jep neve, por nuk jemi interesuar për vetë Perëndin. Nuk na intereson Perëndia. Thjesht duam të marrim prej tij gjërat që na interesojnë neve prej tij. Ka frikë se krishterimi është reduktuar në një grup njerëzish që nuk duan të shkojnë në ferr. Nuk e di, nuk kam takuar në njëri që do të vuaj. Rrall takonoj. Nuk kam takuar në njëri që do të shkojnë në ferr. Po kështërimi nuk është thjesht shpëtimi nga ferri. Apo njerëz që duan të shkojnë parajs. Kush nuk do të shkojnë parajs? Por në fakt, kur shikon njerëzit, këta njerëz që jetojnë në tokë, nuk shikon as një tregues që ata duan Jezusin. Nuk shikon as një loj treguesi që ata duan Jezu Krishtin. Pra mund të ketë shumë njerëz që kishë shijojnë bekimet dhe dhuratat e Perëndisë. Madje falenderojnë Perëndin për dhuratat, por zemra e tyre është e interesuar vetëm për dhuratat. Zemra e tyre nuk e duan dhurusin e dhuratave, Perëndin vet. Shikoni Davidin edhe një herë. O Perëndi, ti je Perëndia im, unë të përvoj ty, thot. Jo çfarë do të më japësh ti.
Jo çfarë tim ke për të më dhënë. Shpirti im është tjetër për ty, o Perëndi. Pastaj shikoni vargun 6:8. Vargu Davidi është i fokusuar përsëri jo tek dhurata, por tek Perëndia. Unë të kujtoj ty kur jam shtrir. Unë kur zgjohem jam me ty. Pra kërkon Perëndin, praninë e tij. I gjithë fokusi i tij është Perëndia dhe lavdia e tij. Perëndi nuk është një mjet për të arritur ne qëllimet tona. Perëndia nuk është qëllim mjet në vetë, si thon një siç themi në shqip, mjet justifikon qëllimin. Ka frikë se për shumë nga ne besimi te Perëndia është një mjet për të arritur gjërat që ne duam. Perëndia është thjesht një mjet për të realizuar dëshirat tona. Por ne nuk jemi interesuar për Perëndin. Nuk jemi interesuar për lavdin e tij, nuk jemi interesuar të shërbejmë atij. Por pyetja që un kam për cilin për nesh? Për çfarë jemi interesuar ne? Çfarë jemi interesuar ju? Në vargun 3 Davidi thotë që dashuria jote për mua është më çmuar madje se vetë jeta ime. Më çmuar thotë për mua është dashuria jote, se tha vetë jeta ime. Për shembull, nëse vjen një vjedhës dhe ju thotë juve kuletën ose jetën, ju do t'ja jepni kuletën sepse jeta juaj është më e rëndësishme se sa kuleta, apo jo? Por nëse jeta është më e rëndësishme se sa rehatia, ne do të durojmë lloj-lloj gjërash, operacione, shpime, analiza për të shpëtuar jetën, apo jo? Bëjmë çdo lloj gjë për ta shpëtuar jetën tonë, apo jo? Ne bëjmë çdo gjë. Por Davidi thot, nëse e krahasoj jetën, thot, që është dhurat prej teje, a i thot, dëshira ime për të qenë me ty, thot, dëshuria jote, është ajo çfarë dua. Unë zgjedh dhënësin, unë zgjedh Perëndin, thot. Çdo herë, midis jetës, thot, edhe midis jetës dhe ti zgjedh Perëndin. A i do më shumë Perëndin dhe dëshurin e ti, se sa dhuratat më të mira të mundshme që mund t'jap Perëndia një personi. Zemra që ka njohur Perëndin do të dojë më shumë Perëndin, edhe njëherë se çdo dhuratë që dhuron Perëndia. Çdo gjë vjen prej Perëndis, ti dhuratë prej tij, por për të na njohur Perëndin. Shumë gjëra na janë dhënë, por ai jemi falëndërues. Por nuk është çështja vetëm falëndërues. Por ai falëndërues Perëndin, a ti njohur Perëndin. Edhe kjo në fakt mund ndodhë fare përbaj. Në fakt, çfarë janë idhujt? Idhujt zakonisht nuk janë gjërat këqija, janë gjërat mira. Por arsyeja është që idhujt janë ato që kanë zënë vendin e Perëndis në jetën tonë. Janë më të rëndësishëm se sa Perëndia. Duam gjërat më shumë se sa Perëndia. Si do të ishte për ju nëse ju keni një fëmijë që ju do ju vetëm për dhuratat? Si do të ishte nëse ju doni vetëm me interes? Ne i shërojmë dhuratat, por nuk ja adhurojmë dhuratën. Kjo na çon tek e fundit për sot. Kur ne kuptojmë madhështinë e dashurisë Perëndisë për ne, përvoja tonë në shkretir bëhen përvoja në adhurim. Si la kuptojmë këtë? Davidi ka besim që Perëndia do të kujdeset për ta. Në mënyrë të veçantë Davidi thot, po mbreti gëzohet ku? Mbreti do të gëzohet te Perëndia. Si mund gëzohet Davidi në shkretir? Si mund gëzohet Davidi kur ai po ndiqet këmba këmbës nga Absalomi? Kur je në fund të ditës, ku nuk je i sigurt për të nesërmen, ose madje nuk je i sigurt nëse do të vijë nesër, ja? Mba, nuk je i lodhur nga sfidat e jetës. Je përplasur nga lloj-lloj gjërash, por përplasesh me lloj-lloj sfidash në jetën tënde. Davidi e kishte traftuar viri i tij, e ndiqte këmba këmbës. Mund të ketë njerëz nga ne që nga kjo kishë që mund të jenë, ju mund të jeni në shkretir tani. Base jeni në shkretir për një kohë të gjatë. Base ju nuk po shikoni dritën në fund të tunelit. Base ju ku luftoni me shëndetin, base ju keni vështirësi financiare, base ju keni sfida në jetën tuaj, ose dikë që ju njini ka sfida në jetën tuaj. Disa për nesh mund të kenë frikë se qëfar do të sjellë nesërmja për ne, si do të jetë nesërmja. Base disa nuk duan madje të vijnë nesër. Por më jeta. Çfarë është më e rëndësishme për ne? Dhurata e Perëndis apo vetë Perëndia? Mbase ju po prisni të martoheni apo diçka tjetër. Shëndeti është një dhuratë nga Zoti, martesa është një dhuratë nga Zoti. Por ai shikon që Perëndia është i mjaftueshëm për ne, dashuria e tij është më mirë se sa vetë jeta. Besimi biblik do thotë që besimi te Perëndia
është jo të dhuratat e Perëndis, por tek vetë Perëndia, sepse ai është kënaqësia jonë, është ai që na kënaqë neve me të vërtetë. Dashuria e tij na kënaqë. Kur shëndeti po na lë, kur martesa është e vështirë, kur fëmijët po jetojnë si jo si duhet, kur puna është e lodhshme, kur diçka është e vështirë që po përballemi, kur jeta është e vështirë, kur jemi në shkretir, kur dhuratat që ne duam nuk i kemi, ato gjëra që ne kërkojmë nuk janë aty. Pyetja është, cili është lajmi i mirë? Lajmi i mirë është që Perëndia dhe dashuria e tij janë të mjaftueshme për ne. Ato është çfarë ne kemi nevojë. Nëse shpresa jonë edhe një gazllimi ynë, adhurimi jon është kapur mbas dhuratave, mbas gjërave që ne duam nga jeta, por jo mbas Perëndis. Kur ne ndodhemi në shkretir, ne do të kemi vështirë ta adhurojmë Perëndin, do kemi vështirë ta adhurojmë me gëzim dhe me lavdërim Perëndin, sepse ne jemi interesuar mbas dhuratave dhe jo mbas Perëndis. Pali thot, për mua tjetuarit është Krishti. Bekja fikim. Pa dhe se motra, leta dëgjojmë këtë, leta besojmë këtë, leta pranojmë, leta fusim në mundi që Perëndia ju ka dashur, Perëndia na ka dashur neve sa ka dhënë birin e tij të vetëm lindur për neve. Që ne të jemi gjithmonë me Perëndin, që ta kemi Perëndin përjetësisht, të ndajmë lartin tonë të përjetëshme me Perëndin. Kur, dhe se motra, besojni këtë në Krishtin. Ju jeni në Krishtin, nuk do të humbisni në Krishtin, dhe në Krishtin do ndani lavdin e përjetshme. Kështu që kjo dashuri nuk mund të krahasohet me asgjë tjetër dhe me asnjë lloj personi tjetër. Nëse mbasi ju jeni një person që asnjëherë nuk keni besuar në Krishtin, nuk keni besuar vërtet dashurinë e Perëndis, mbasi sot është momenti që ju të pendoheni, të ktheheni te Perëndia për të njohur Perëndin, për të njohur dashurinë e tij, për të njohur faljen e mëkateve, për të njohur Perëndin, për bashkësinë përjetshme me Perëndin. Edhe në fakt juftoj sot të vini tek Perëndia jo për dhuratat e tij. Jo thjesht për të marr faljen e mëkateve, por përmes faljeve të mëkateve të njihni Perëndin. Mëkati ju ndan nga Perëndia, nga gjë më e mrekullueshme. Kështu që juftoj të kuptoni që Perëndia ka dërguar birin e tij që përmes tij ju të njihni Perëndin, të njihni dashurinë e tij, si gjë më e mrekullueshme, gjë më e mirë se vetë jeta. Dhe ju ftoj në fakt sot, pendohuni, ktheuni tek Perëndia. Të njihni Perëndin dhe njihni dashurinë e tij përmes Krishtit. Gjë më të mrekullueshme. Dhe nëse ju keni besuar tashmë në Krishtin, mbase zemra juaj është tërhequr mbas shumë gjërave të kësaj bote. Në një mënyrë të tillë që mbase duke u dhënë mbas gjërave të kësaj bote, dashuria juaj për Perëndin është ftohur, Perëndia ndihet i largët. Ju ftoj në fakt sot të shikoni këto gjëra jo si gjëra të këqija. Çdo gjë që është dhënë nga Perëndia është dhuratë prej tij. Por jo për të zënë vendin e Perëndis. Kështu që ktheni syt nga dhuratat te dhurusi. Vendosim dashurinë tënde tuaj te Perëndia dhe jo te dhuratat e tij. Vendosim besimin tek ai, lartësoje, lavdëroje, adhuroje atë, jo dhuratat e tij. Dhe nëse jeni në shkretir dhe këto gjëra ju mungojnë në jetën tuaj, ju mungon diçka që vërtet është një dhuratë që dikush tjetër e ka. Përsëri, dashuria e tij është më e mirë se sa vetë jeta.